Vjojmë një informacion të fundit, një gjykat federale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka rrëzuar padinë e presidentit Donald Trump prej 10 miliard dollarësh kundrejt medias Wall Street Journal dhe pronarit të saj Robert Murdoch me pretendimin e shpifjes kundrejt një artikulli të publikuar mbi lidhjet e presidentit me Jeffrey Epstein. Sipas vendimit të gjyqtarit në Florida, Trump nuk arriti të provojë se artikulli ishte publikuar me qëllim dashakeq, një element kyç për të mbështetur një padi për shpifje. Gjykata i dha mundësi presidentit të paraqesë një padi të rishikuar. Rikujtoj se padia është është ngritur në korrik të vitit që shkoi, kur media në fjalë The Wall Street Journal publikoi një artikull ku pretendonte dhe verifikimin e marrëdhënieve mes Donald Trump dhe Jeffrey Epstein, ku Trump duket se i kishte dërguar një kartolin për 50 vjetorin pedofili trafikantit seksual të dënuar në vitin 2003, duke deklaruar jo thjesht miqësinë, por duke gjithashtu vizituar edhe siluetën e një vajze dhe mes rreshtash duke treguar më tepër mbi marrëdhënien miqësore mes së dyve. Presidenti amerikan Donald Trump ka deklaruar në fakt se në nisje të viteve 2000 ka ndërprerë marrëdhënie me Jeffrey Epstein pasi ky i fundit tentoi të rekrutonte disa vajza duke i marrë nga resorti i tij në Mar-a-Lago drejt edhe ishullit të Virgin Islands apo ishullit Epstein, ku ai kishte në fakt ngritur dhe resortin e tij. Ndërkohë rikujtojmë edhe vetëm pak ditë më parë ishte zonja paramerikane Melania Trump, e cila deklaroi zyrtarisht dhe publikisht se nuk ka pasur asnjë marrëdhënie miqësore me Jeffrey Epstein apo me bashkëpunëtoren e tij Ghislaine Maxwell.